Ndërhyrja në sistemin TIMS në fillim të gushtit nga një haker i veshur me kostumin e drejtorit të policisë çoi në një sulm jo rastësor, por të urdhëruar nga pror të lartë. Eksperti i sigurisë Fation Softa shpjegon se si funksionon ky sistem dhe se ndërhyrja në server lë gjithmonë gjurm që të çojnë tek autori. Pra, kush ka hyrë, kompjuteri që ka hyrë dhe ora që ka hyrë dhe për çfarë ka bërë. Pra këta janë gjurmë të cilët lihen në server. Ndërsa kush i kontrollon gjurmët? Patjetër ka një njësi qendrore që bën kontrollin e këtyre. Pra, sa herë kanë hyrë, kush ka hyrë dhe gjurmët që kanë lënë. Thë nëse kemi hyrë në këtë njësi, po e quajmë, kanë ndërhyrë persona të cilët janë me certifikat sigurie, kanë një gradë caktuar po e quajmë policisë dhe kanë një emrim caktuar persona të cilët janë, kush janë, kush është kjo bërtham apo kjo njësi që merret me këtë kontroll të serverit. Ai dyshon se ndërhyrja mund të jetë bërë për interesa madhore nga politika tek biznesi, grupet kriminale apo edhe agjenturat huaja për qëllime terroriste. Është regjimi hyrjedaljes së qytetarëve shqiptar, ku përfshin nga qytetari thjesht, biznesmeni, politikani, grupet kriminale e deri tek të tjerë të cilët janë interesat shtetit, qoftë edhe për aktivitete terroriste apo të dyshuar për aktivitete terroriste. Dhe këto dhëna, nëse shkarkohen, mund të shërbejnë dikujt për të parë kundërshtarët apo për të parë interesat që fshihen mbas kësaj gjëje, ose tendenca për të fshirë, sepse duhet të fshihen gjurmët e lëna nga këto hyrje dalje. Softa po ashtu ka pikpyetje mbi autorin. Sipas tij, ai vinte nga një institucion i akuzuar për korrupsion si akshe, prandaj edhe për ekspertin, amerikanët kanë ngritur publikisht shqetësimin pasi kanë informacione. Janë faktor politik, janë faktor profesional, janë faktor të cilët kanë pasur shkallë besimit tek personi që e kanë çuar apo jo, sepse ai nuk vjen nga një karrierë policore, nuk vjen nga policia. Fakti ka vajtur në atë strukturë dhe vjen nga një strukturë e lakuar. Dhe nëse kjo ndodh, që mund të ketë një organizim të brendshëm, që mund të ketë mbështetje politike, që mund të ketë mbështetje institucionale dhe mund të ketë mbështetje, po e quajmë në nivel të lartë, atëherë kjo është shqetësuese. Dhe fakti që reagojnë do të thotë që kanë informacionet e duhura, që kjo vërtet mund të jetë shqetësuese. Eksperti shprehet i sigurt se spak do të nisë një hetim për këtë ngjarje, por më cënë ka pyetur pranë institucionit të drejtësisë dhe s'ka marrë ende asnjë përgjigje. I paqartë është roli titullarëve dhe ish-titullarëve të Ministrisë së Brendshme në emërimin e punonjësit të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë dhe Informacionit si drejtor në policinë e shtetit. Po ashtu pritet të shihet se si do të veprojë Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxitën një hetim për ndërhyrjet në të dhënat e sistemit TIMS. Të parë që reaguan ishin amerikanët me të ngarkuarin me punë ambasadën në Tiranë McDowell, ndërsa qeveria shqiptare është angazhuar të forcojë sistemet që lidhen me të dhënat sensitive.